Stina e verës shton aksidentet në rrugë si rezultat I shumjeteve që qarkullojnë. Për të parandaluar aksidentet rrugore, policia vendore mësohet se ka intensifikuar kontrollet dhe ka prangosur dy persona që akuzohen se ka shkelur rregullat e qarkullimit rrugor. Policia vendore bëri me dije se specialistët e qarkullimit rrugor në drejtorinë vendore të policisë Durrës arrestuan në flagrancë shtetasit me inicialet DM, 43 vjeç, banues në Durrës, pasi u konstatua nga shërbimet e policisë duke drejtuar mjetin në gjendje të dehur. Shtetasi me inicialet ET, 24 vjeç, banues në Sukth, pasi u konstatua duke drejtuar mjetin pa leje drejtimi dhe ka kundërshtuar urdhrin e policisë për ndalim. Materialet I kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor në Durrës për hetime të mëtejshme.